Janë publikuar fotot e viktimave të aksidentit tragjik të regjistruar të mërkurën në Itali, pasi një autoambulancë u përplas me një autobus që transportonte fëmijë përgjatë rrugës kombëtare SS73. Një prej viktimave është edhe mjeku 42 vjeçar nga Elbasani. Ambulanca mori flag pas përplasjes dhe katër shtetasit nuk arritën dot të shpëtonin. Fatmirësisht nuk ishte viktima në radhët e 30 fëmijëve të moshës 7 deri në 13 vjeç, që u dhëtonin në bordin autobusit. Gjykuar nga pamjet e kamerave të sigurisë, rezulton se ambulanca po lëvizte pjesërisht në kursin e kundërt, në një kthesë brenda tunelit, duke u përplasur fuqishëm kok më kok me autobusin. Megjithatë, hedhimet e kryera nga policia rrugore do të qartësojnë në mënyrë përfundimtare dinamikën e ngjarjes.